Virgjëresha, kariera. Ju vazhdoni në rrugën e planifikuar dhe ndërmerrni të gjitha hapat e nevojshëm për avancimin profesional të merituar, duke treguar aftësi diplomatike dhe komunike. Fal energjisë së mirë të stabilitetit mendor, mund të ftoni më shumë veten tuaj në pikat e punës të merituar dhe të përparimit me të cilin keni punuar prej kohësh, ndërsa Merkuri do të jetë në anën tuaj dhe ka për t'ju ndihmuar të ruani strukturën dhe të dilni nga konkurenca. Tregoni sa më shumë iniciativë nëse keni të bindur veten tuaj me idetë tuaja fitimprurse dhe mos merrni shumë impulsivitet. Shëndeti. Pushimi do të kënaqë trupin dhe shpirtin tuaj. Një ndryshim i peizazhit do të aktivizojë hormonet e dashurisë dhe do të jetë një çështje shumë të mirë të shëndetit mendor. Pushimi do të jetë i nevojshëm. Dashuria. Në marrëdhëniet me partnerin ekziston një fazë ndarjes, jo fizike por dhe emocionale, dhe ju mund të ndiheni të vetmuar dhe të vini re çifte të tjera, të cilat do ju duken sikur të gjithë kanë marrëdhënie më të mira se ju. Në veçantë, mund të vëreni se si të tjerat trajtohen nga partnerët e tyre dhe dëshirojnë ta përjetojnë atë. Nuk ju çon domosdoshmërisht drejt filtrimit apo dhe eksperiencës për të pastruar aventurat tuaja, por drejt një flirti i cili mund të jetë ndritimin e gabuar. Së fundi mund të themi se mund të ndjeni sigurinë në paraqes në momentin kur të shikoni që të keni objektivat realizuara në sferën tuaj sentimentale.